është nga të paktët futbolist, trajner, romantik, edhe na e pranoj. Jam edhe se mohoj. Dhe shumë mirë shumë mirë bërë. Lumë si bashkëshortja juaj. Është diçka që e bëjmë e shpirt në kuptimin që të e person që du fort, si dhe mos të bashkëshortja imi që kam 13 vite, që jam i martuar, travizam një feret mu se për shkak sportit, ku shkoja unë vite dhe bashkëshortja me mdjek. Edhe më pëlqen kështu për shembull, gjithmonë të bëj dhurata, gjithmonë t'i përkushtohem, gjithmonë të mendoj ndonjë vend që s'ka qenë, ta çoj t'i bëj surprizë. Nga ka për shembull nuk i haron asnjëherë, po. Jo, jo, jo. Gjithmonë burrat i harojnë, edhe ne. Jo, un jam shumë kështu, sidomos po, është shumë e vërtetë te datat jam, domethënë për vjetorin martesës, kur jemi njohur, se un jam njohur me bashkëshortën time me 1 janar. Një janar. E pasi shumë të tjesht. E kam e qipi lesë. Nëse, në një janar të gjithë flenjë gjumë. Po, pra, po, ajo ishte, ashtu ka qenë fatim. Me një janar edhe të 2009-ës, që kam folë për e të parë, pasaj kemi fidu që imi njohë, pasaj kemi bërë këshu oficiale, themi, edhe mund kush mjekë nga apër, dhe di shumë mje që unë jam pak këshu detajistë, si dhe mos dhe bashkëshortja ime, më pëlqen shumë bëjtë dhurata, të futëm, për shembull, të shikoj gjëra që kush kam qenë më përpara ta çoj, ti bëj ndonjë gjë. Shumë mirë. Parfumet si e bëj asnjëherë, më thon vetëm. Ai më ndjekur këtë rregullin, ëh. Zien e dinë edhe ne. Parfumet jo. Edhe ona që ti se kam fiksim që jo. Ka lidhje me bashkëshortja jonë, nuk funksionon. Nëse jam pak kështu. Dhe thonë nga që e kam të gjush shpesh. Edhe unë, dhe më shpër si zakon edhe më. Edhe me shoqërinë, edhe me gocët, për shembull, me gocët që rrinë. Me shoqë të mija, edhe jam marrë në i këshirë edhe gocave për shemë, ure, qa keni qef ju femër më shumë që, ose ti bëjnë në dhëratit, tham që kanë qef ti bëjnë nusës të dhëratit, si të bëjnë, këshillohëm. Kjo të regon që i e romantik, pra për kushtohesh. Tani, edhe në i qëri e ndesim se s'ta kushtohë nësë gjë, edhe kjarën e mjë dhe themi. Po jo, me bëj me shumë knajtësi, sinqerisht. Êshtë... Më përqenë dhuroj shumë energji pozitive. Êshtë në natyrën tënde. Më përqenë që partnerja imet në djetë mirë. Këshu jam. Komunikimin pasaj, komunikimin e kam shumë këshu. Shumë dëshenë. Më përqenë shumë komunikimin tjetë... Korekt. Korekt, i kujdes që... Po shemë edhe me shumë gota që e rinë... Se sot janë atë më betë kishë mu për para. Janë gotat bugë, po shemë, se... Bashkëshortja ime është make-up artist, edhe nga që ka shumë shoqëri, edhe në herë që lloj që shkoj marë qunin e qojtë e sporti, edhe është me bashkëshortën, ullim në herë që konsumojmë një kafe në gjithë, edhe shumë gota që me të vërtet janë të bugër, janë të kuruara, ka rrasë për shemë që komunikimi se kam të mirë. Ja, nuk e kam të mirë. Gotët e ditë me sotme, si dhe mos janë, nuk dinë formulojnë një fjallë di, nuk dinë, është shumë e vështirë. Nuk din të sillen, do të thuash, do të emocionohen nga juve ose ju respektojnë. Jamaja. Shumica marrë nga gjitha, jo nga vetëm kjo rast, marrë nga gjitha. Ditmar ti futbollist normalisht ish futbollist sot trajner. Po ke qenë futbollist dhe normalisht gocat kanë qenë më se po them për kohë më parshme, tani ke mbyllur që 2009 në këtë punë. Të lutem, të arkivat. Normalisht gocat gjithmonë kanë qenë të prirura të pëlqejnë futbollistët apo jo? Edhe sot futbolistët kanë vëmendjen shumë të madhe edhe nga marketingu, nga brande të ndryshme. Si donin gocat futbolistët, me mjekër apo pa mjekër? Por kohën që kam qenë unë, po flasim se Gjimi tha ka janë 5-6 vite që e shfut këtë tendenca e mjekrave. Por shemu, në Shqipëri, po flasim për Shqipëri, mos në qonë Greqinë, Italië, për dhe në lërë këtu. Edhe, mu për shemë bashkëshortja ime, a i ka qenë ajo e pari që ka ngulmuar që ore, lërë pak mjekën e shqipë. Ajo e ka kërkuar. Po, dhe unë e herë kur shkoj, më thonë gjithë më mëse ishë asere mjekën. Sinqerisht, në mëse ishë asere mjekën, thotë. Shumë mirë. Edhe më për parë kur shikoj fotografit, po që e pasat pas drejtë ka unë. Po, sepse ne më për parë, si të mos futbolistët, para ndeshëve i kishe gjithë ishë me briskë. Jo, ja shumë e vërtet... Pinqin sa më mirë në kamërë. Jo, shumë... Po... Lidhje me... Që ishin neshe... Ishin neshe... Po, ishin neshe televizor... Ishin neshe televizor... Jo, si ka mundësë... Edhe kishe gjithë dhe ishin me brisë një ditë para që dalë minë televizor. Po, të berberit gjithë... Dërse tani ka ndryshu të talishtë. Tani shkojnë të berberit, rëgullojnë flokët, ose këto që tha Gjimi, o që mjekën kujdesin gjithë.